Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse e pini kafe në mëngjes me stomakun bosh, mjekët japin lajmin e keq për ju. Kafja është një temë e pashtershme, veçanërisht interesante për studiuesit, të cilët shpesh e studiojnë ndikimin e kësaj pije të preferuar në organizmin tonë. Dhe ne dimë se pirja e kafes të zeze ka përpërsi të caktuar, por edhe negativitete në shëndetin tonë. Kohët e fundit u lumtuesi nga Departamenti i Epidemiologjisë dhe Gjenetikës në Institutin Kombëtar të Kancerit në Shtetet e Bashkuara, raportuan se pirja e kafes në sasi të madhe mund të zvogëlojë rrezikun e melanomës malinje. Dhe nuk ka dyshim, kafja e zezë është e pasur me antioksidantët të cilët veprojnë në mënyrë të favorshme në shëndetin tonë. Megjithatë, ka shumë rëndësi se kur dhe si e pimë kafen e zezë. Sido që të jetë, shumica e njerëzve nuk mund ta filloj ditën e tyre pa një filxhan të nxehtë të kafes të zezë në mëngjes. Dhe madje në luks të zbrazët, pa ngrënë në mëngjes. Nuk është të çudi që pas kafes, shumica e njerëzve e shmangin të hanë ushqimin e tyre të parë të përditshëm herët në mëngjes, sepse kjo pije vepron për ta shuar urinë. Megjithatë, pirja e kafes së zezë esëll ka disa efekte të tjera shëndetësore. Një filxhan kafeje të pastër të zezë esëll e stimulon sekretimin e acidit kloridrik në sistemin e tretjes. Dhe këtë dukuri të pakëndshme do ta ndjejnë shumë më shpejt personat e prirë ndaj gastritit. Nuk kursejnë as personat që nuk vuajnë nga gastriti, sepse ky acid e shpërbën ushqimin që ne e konsumojmë. Dhe nëse mungon gjatë ditës, do të kemi probleme me tretjen dhe shpërbërje të reduktuar të proteinave. Proteinat problematike. Proteinat të cilat mbërthejnë të pashpërbëra në trup mund të shkaktojnë shumë probleme shëndetësore si fryrja, iritimi apo inflamacionet të zorëve dhe madje edhe kancer të gjirit. Studimet të shumta kanë treguar se kafja duhet pirë vetëm një orë pas zimit, dhe madje kurse si në luks të zbrazët. Kafja duhet shmangur të pihet me njëherë pas zimit, sepse atëherë niveli kortizolit është shumë i lartë dhe është përgjegjës për kontrollin e orës biologjike. Një filxhan kafe në luks të zbrazët mund të shkaktojë urth, fryrje dhe në disa raste edhe të vjedha. Përpiquni që në mëngjes të hani të paktën një fet bukë para se të pini një kafe. Edhe në qovë se nuk mund të bëni këtë, atëherë të paktën kafen të zbusni me qumësh. Gjithashtu, mos haroni të bëni like videos dhe të shpërndani në profilin tuaj, në mënyrë që edhe miqtë të informohen për këtë.